Fshati Shkall në njësin administrative Xhibër në bashkinë e Klosit është një nga fshatrat që preket direkt nëse tjetërsohet rrjedha e burimeve ujore, të njohura si gurrat e gurit të bardh. Nga këto burime ujore vaditen me qindra hektar tokë buqësore të fshatrave Guri Bardh, Petralbë, Shkall, Xhibër Murris dhe Fshat. Për ish-këshilltarin bashkiak Kasem Muça, banor i fshatit Shkall, tjetërsimi për durimit të burimeve ujore historike për vaditje të fshatit të tij do të ndikojë rënd në ekonomitë familjare. Muça shton më tej se veprimet e bashkisë së Tiranës deri tani janë marrë në mënyrë të njëanshme dhe se banorët që preken direkt as nuk janë pyetur. Po burimet e gurrave të gurit të bardh janë i vetmi burim ku fshati Shkall, fshati Guri Bardh, fshati Petral, fshati Xhibër Murris, po dhe fshati Fshat, i kam përdor historikisht që se janë krijuar si fshatra për vaditje. Ndërkohë që për ujtë pishëm zvan të fjarë, sepse s'ka pas investim pak në të kishën ujtë pishëm, po për vaditje janë shpërdor. Tani duke e që ato burime që janë pikën më të larta dhe burime të tjera për vaditje edhe për ujtë pishëm këtu nuk ka, kjo do të thotë se qa ka menduar Bashkia e Tiranës dhe qa ka menduar Qeveria Qendrore për Tiranën, është histori tjetër, por ne këtu s'kemi parë përfaqësues të tyre të paktën të vinë të bëjnë një konsultim publik për çfarë do bëhet, sepse me këtë lloj mos komunikimi, këtu ka një të themi një paqartësi dhe një dyshim shumë të madh. Se pa atë ujë këtu, s'di nëse mund të zhvillohet bujësia dhe blegturia dhe asgjë. Kështu që është e domosdoshme të paktën të vinë të bizetojnë. Dhe pastaj, çfarë do bëjnë, si do ta mbulojnë, çfarë do mendojnë për ujë vaditës, çfarë do mendojnë për ujë sjellsin, çfarë do mendojnë për gjërat e tjera, të diskutojnë këtu. Për një tjetër banor të këtij fshati, Lezan Dalliu, marrja e këtij ujë nga Bashkia e Tiranës do të thotë marrje jete për të gjithë banorët. Kjo dëmtohet nga gjitha, nga vaditje, ujtë pishëm, bimësi, atëherë s'ka në i zhvillim të. Aja si puna njëri ju mi hek veshken, nuk ka jetë, pa ujë, s'ka jetë, bjohën shumë e thjeshtë. Shemën, me shemë diçka këne, me rindërtuar ne, po kjo s'ka që drejtë për mënimin tim. Rinia i ku, ne kemi gel pleqë të vjetër, që ku ka jetë ma këtu për ne ma. Ne vitë në marë në ujë, ne jemi të maru, të vjenë me korriku gushti të tonës pa ujë. Po së erdi ki ujë, në me këtë ujë jetim. S'pi as lopë, as vici, as qindjë, as njëri, as njëri. A këtë gjallës është duke masive, ki vem, nga rinia gjithë. Për ne i rinë njërë dhe s'ka, po ku punoj e. Do mjëllë ishtë diçka, po s'pate ujë me vadit, e vetëm kotë të rofë për shpenzimet që banë. Qeveria shqiptare ka marrë një hua prej 80 milion eurosh në dhjetor të vitit 2021 Bankës Europiane të Investimeve me destinacionin e vetëm atë të ndërtimit të rjetit ujësjellësit me burime të gurit të bardh në Tiranë. Megjithse në teren nuk ka nisur ende punimet, banorët e 5 fshatrave që preken nga kjo nuk janë pyetur deri sot.